Mirëmëngjes miq, jemi këtu në Sodoll, kam këto dardhat për shitje, janë cilësi super, siç do e shihni dhe vetë. Sot 12 gusht, pra, siç thashë, dhe du t'i shes për këto 3 ditë, sepse edhe kohën nuk e kam. Dhe çmimi për këto cilësia është super, me të zgjedhur do ta marrin me flas gjithmonë me shumicë, flas gjithmonë me shumicë që mos është 70 lek ose 70 cent me shumicë, cilësia është shumë e mirë, ndërsa gjitha mbarë Mund të ketë dhe naj kokërr vogël, pavarësisht se janë të rralluara, siç e shihni, i kam rralluar. E keni me shumicë gjithë pemën, ta merrni me 50 lek kilogramin. Pra 700 lek ose 70 cent ose 50 cent t'i marrish gjithë pemën mbarë, gjitha dardhat që kam këtu. Cilësia është shumë, shumë e mirë, siç e shihni dhe vetë, por nëse je interesuar, më shkruaj, ndodhem në Sodoll, rreth një ton dardhë, du t'i heq për këto dy ditë, pas datës 15, në qoftë se s'i shes këto ditë, do t'i mbaj në frigorifer për më andej. Çmimi është shumë special, 70 lek për kilogram. Cilësi e parë më të zgjedhur alfa. Respekt. Janë rreth 30 pemë tilla. Janë Santa varieteti. Janë Santa, kanë rreth 4-5 arka të mira një pemë. 4-5 arka të mira. Janë rreth 30 pemë minimumi janë 50 60 arka cilësi e parë. Nëse je interesuar, më kontakto, eja në parcelë, shifi dhe merri. Respekt. Çfarë cilësie si janë? Nëse do t'i marrish gjitha pemë, për shembull është një kokërr më kokërr vogël, ja këtë e fus të këtë vogël aty, nuk e merr, merr vetëm të mëdhajat me 70 lekë. Ka pa fund, hajde Sodoll dhe merri. Respekt, ose va sjell në gjithë Shqipërinë me 80 lekë në si supermarket ose pikën tuaj. Respekt.